Këto pamje tregojnë përplasjen mes fshatrave për ujin e burimit të Sinecit në Kuçov. Nga një anë janë banorët e Lumasit që kundërshtojnë ndërtimin e ujësjellësit, ndërsa në krahun tjetër janë banorët e Vodës që presin të përfitojnë nga projekti i bashkisë Kuçov. Palët u tubuan pranë godinës së njësisë administrative në të njëjtën kohë, por qëndrimet e ndryshme i çuan në konflikt të dhunshëm fizik. Për të shmangur për shkallëzimin u kërkua ndërhyrja e forcave të policisë. Banorët që përfitojnë nga projekti kërkojnë që punimet për ujësjellësin të përfundojnë sa më shpejt, ndërsa ata të Lumasit theksojnë se do ta mbrojnë ujin e burimit të Sinecit si të vetmen pasuri. Dua ujë, dua ujë. Ai projekt është gjithë në kohën e Enver Hoxhës. Edhe tani erdhi dita, ne duam ujë për të pirë. Lere ta të thonë atare, ata duam bilje. Edhe vatitje. Bilje të pengojnë të shëtë. Pe, ata janë 30 dhe jemi 8.000 frymë këtuare. Dhe duam që bashkia këta t'i plotësojnë me ujë dhe ne duam ujë, duam kanalizime, duam ujë për vatitje, duam për të gjithë. Ama, në zonë të mbrojtur, ne nuk duam që të preket. Por ne nuk jemi kundra që mos kenë ujë, të gjithë të kenë ujë. Banorët e Sinecit për 4 muaj me radhë kanë protestuar kundër projektit ujësjellësi që pëndërtohet nga kompania Salillari. Ata kërkojnë pezullimin e projektit dhe largimin e kreut të policisë të shtetit, Ardi Veliu, të cilin e bëjnë fajtor për dhunën e ushtruar nga policia.